Sot është festa e lindjes së Shën Gjon Pagzusit. Emri Gjon do me thonë dhurat e dashnisë së Zotit. E nga ana tjetër unë gjithi në paracet në mënyrë konkrete nga tresin Elizabeth me ato të farefisit të Zakaris që donin mi vu një emën tjetër. Unë gjithi donë, si me thonë, klutëm, mos e len asken minjit emën qështjeve tuja të mërançme, dashnive tuja, forcave tuja, bindjeve tuja, ndjeshmërive tuja të jashtëzakonshme, eksperiencave që vetëm ti i provon për mëna, sepse gjitha këto së bashkët nuk janë asgjë më tepër përveç se një dhuratë e Zotit. Frymëzim i dashnisë së tij. Ai ka dashur me të frymëzu, ai ka dashur me të liru, ai ka dashur me të mush plotë për plotë. Ai don për me hek emrin e çnërimit tan, don me dhën lirinë e jashtëzakonshme që vjen vetëm prej tij, don me ta gëzuar zemrën. Prandaj vetëm ti jep emën aty në çanjen për mëna, sepse këtë kërkon Zoti prej teje. E atëherë kemë kanë i lumtur, e kemë pasi i dhurat.